Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se jeni në emisionin Kendveshtrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Në qendër të emisionit të sotëm është pikërisht dhënia e anestezisë shqiptare kryepeshkopit Anastas Janullatos. Për diskutuar lidhje me këtë çështje, unë sot kam të ftuar Arqile Goren, drejtorin e katekizmit në Kishën Ortodokse Shqiptare, zotin Miron Çela, si dhe gazetarin Artur Korriku. Mirë se jeni në emision Kendveshtrim. Mirëmbrëma. Mirë se u gjetëm. Zoti Çako, do nisim pikërisht me ju, si e pritet këtë ngjarje? Akt të Zotit Meta, do presidenti Meta. Kuptoj. Ne gjithë si besimtarë krishterë ortodoks, normal u gëzuam sepse dhënia e anestezisë kryebishkop Anastasit ishte në vigjilje të Krishtlindjes. Edhe mund të themi si dy gëzime u bashkuan bashk, por për ne të krishterët ortodoks, kryebishkop Anastasi de facto kishte marrë anestezinë me kohë, sepse që kur erdhi ai në vitet 91, pasaj në vitin 92 kur u furnizua si kryepeshkop kanonik i Kishës Ortodokse atë qefale Shqipërisë, edhe më vonë ai fitoi gjithë besimin e popullit krishter ortodoks, dhe jo vetëm ortodoks, por dhe gjithë njerëzve më të hapur dhe vullnet mirë, duke parë te ky një njeri të Perëndisë, i cili përtej gjithë atyre klisheve, për gjithë atyre kufizimeve që zakonisht kanë njerëzit, pa një njeri që e do njeriu dhe i shërben çdo kujt. Dhe e thash dhe në fillim, ai nuk ka kontribuar vetëm në Kishën Ortodokse, por vepra e tij është shumë dimensionale, që ndoshta në këtë emision mund të themi diçka më konkretisht, dhe të krishterët ia dhanë anestezinë, por marrja e anestezisë de jure, domethënë ligjore, normal është një nder jo për kryepeshkopin. Se kryepeshkopi të nder të qenit shteta shqiptar e ka fituar me veprën e vet, por është në nder të shtetit shqiptar. Sepse ky njeri që është një personalitet ndërkombëtar, jo vetëm brenda kishës të Krishtit, kishës në botë flasim, por është një personalitet ndërkombëtar në shumë sfera të jetës shpirtërore, shoqërore të gjithë njerëzimit, është një nga njerëzit që sot kanë një mendim dhe njerëzit ati i marin dhe mëndje se qfar do të bëjmë për zhidhur problemet të cilat sot e vështisojnë jetën njerëzore, dhe ky njeri është një nga njerëzit më të vlerësuar në akademit më prestigjose, me çmime të panumërta, edhe vetë brenda në Shqipëri e ka marrë çmime, ka qenë qytetar deri shumë qyteteve, edhe i Durrësit besoj, po, dhe edhe ka marrë çmimin dhe që e Skënderbeut, pra. Por dhënia në shtetësisë normal është në nderin tonë, siç e thash, sepse të huajt kur marrni vesh që ky personalitet që shumë vende e dëshironin ta kishin shtetasin e tyre, kur shikonin dhe dëgjonin që në Shqipëri këtij refuzojnë shtetësia, çuditeshin. Ishte një lloj skandalie. Prandaj veprimi që bëri presidenti Zoti Meta është një veprim që e nderon shtetin shqiptar, nderon atë dhe na nderon gjithë neve si shqiptar, sepse fundi a fundit ne jetojmë në këtë vend, ndihemi shqiptar dhe duam që ky njeri, pavarësisht se nuk ka gjak shqiptari, është më shqiptar ndonjëherë më shumë se shqiptarët, sepse ka bërë shumë për këtë vend. Pra sipas jush Zoti Çako ishte i vonuar si akt. Patjetër që ishte një akt i vonuar, por thuhet më mirë vonë se kurrë. Zoti Goreja, ka patur edhe zëra ndryshe lidhje me këtë çështje. Ju si e komentoni këtë? Nëse demokracia është sistemi i kundërshtive, sistemi i mendimeve të ndryshme, ka njerëz që kundërshtojnë sepse ashtu a thot shpirti ose brëndësia atyre, ka njerëz që kundërshtojnë se ashtu a thot truri ose edukata atyre, ka njerëz që kundërshtojnë se ashtu a kërkojnë të tjerët që të kundërshtojnë. Por e rëndësishme është një analizë thjesht që ne mund të bëjmë. Ky njeri ka ardhur në fillimet e ortodoksisë shqiptare, domethënë pas periudhës inkuizicionit 50 vjeçar të komunizmit, kur shqiptarët në përgjithësi dominonte ateizmi ke moshat e reja. Kur doktrinën fetare zuni doktrina e Marxit dhe Engelsit, kur thua feja është opium për popullin. Pra një situatë të jetë të vështirë, me një ideologji fetare të braktisur, me kisha të shembura, të rënuara, madje nuk u kursye as arti superior i mishëruar në ikonostase, në pikturat e këtyre kishave. Pra shkurt erdhi
një periudhë jashtëzakonisht të vështirë për ortodoksinë dhe fen shqiptare. Një njerë ju ka përvesh punës, sot kemi 150 kisha që mbajnë vullën dhe kontributin e ti. Dhe me thënë të drejtën, më kujtohet fjalët e një kleriku të madh I cili thonte një ditë, kush hap një kishë, mbyll një burg. Pra kush hap rrugën e Zotit, mbyll rrugën e të ligut dhe të keqes. Pra vetëm në këtë të marrim si analizë, është diçka me të vërtet e mrekullueshme. Por ortodoksia shqiptare nuk ishte nevojë vetëm për godina, kishte nevojë edhe për personel, ku t'i gjenin. Ju vetë jeni të shmitarë që kanë arë nga gjitha fushat, vetëm ishin njerëz të dedikum që e kishin ideal fen, besonin në Zot, donin të kontribonin për rrugën e Zotit, dhe u ngritën shkollat fetare. Ashtu filloi. Deri sa sot kemi në Shënblash, kemi akademin fetare, ku studion në gjithë Balkani. Pra, edhe në përgatitjen morale, jo vetëm pjesën infrastrukturës, po sociale dhe morale, ka merita të pa diskutushme. Sepse, ky njeri do pa në tërë gamën dhe seriozitetin e vetë që më shërohet të personi këtit. Unë I bashkanjita më opinioneve të Mironit, i cili foli diçka për figurën e ti. Por figurat të tilla, që janë modele, I lypse në çdo shteti. Dhe çdo shtet do të ishte I lumtur ta kishe në të pajisur me pasaportën e vendit të tij, sepse është i investuar kudo. Pse ka zhvonuar zoti Goreja si akt? Nuk duhet të thash dhe njëherë, nuk duhet të futem në formën e kritizerit, sepse nuk duhet të ulur biseda në disa, ka shumë njerëz që duhet të bëhen të njohur. Nuk e di, herët në rinin time kam ledu diçka të tillë, ishte një pasanik shumë I madh donte të bëhesh I njohur dhe bënte fushata bamirësi e ipte ndihma, peshqeshe, këto. Prap, as kërkush nuk merresh me te, as gazetat që shkruanin, as... Atëherë që boni, dojnë një bibliotekë shumë të vjetër. Dhe gjithë gazetat e kishin faqet parë. Pra varë si do të identifikohesh me vlerë pozitive, vlerë negative. Ka njerëz që e kanë smundje identifikimin, ose protagonizmin. Dhe zgjedhin çdo lloj rrugë, mjafton që të bëhet një orë. Por apeli im është I thjeshtë. Bani analizë, shikoni dobinë ose dëmin që I ka sjellë këti vendi. Marim pjesën tjetër. Ky njeri, në atë që ne quajmë pasurit të madhe kombëtare, që na përmend dhe bota, unitetin fetar, ka kontribuar, apo s'ka kontribuar? Absolutisht po. Ne shofim në të gjitha festat fetare, muslimanëve, të bektashive, të katolikëve, është prezent. Pra, kemi edhe një kontribut tjetër që I shërben mirë kuptimit dhe unitetit kombëtar. Dhe këtu ai ka kontributin e vetë të pa diskutueshëm. Po investimi që ka bërë ky njeri, kush është? Këta kisha, këta shkolla, këta njerëz të fesë që u përgatitën, pra është një gjeneratë tërë me njerëz të fesë që është përgatitur. Ku të ikin? Janë investim që ngele tu në Shqipëri, është bërë për Shqipërinë kjo investim. A që më tepër që në kohët e fundit dëgjum deklaratën publike të krye përshkopit që thadë pasar se im do tjetë Shqiptar. Pra, gjatë kësaj periudhe janë pregatitur njerës a ishtë atë sa që ma di janë ndorë të marrin dhe rolin e bariut për të rëtoksis, të kristianizmit. Dhe, po të shikosh, dhe në strukturat që janë zgjedhur për të afruar në kualifikimet fetare, nuk du t'i përmend me emra, po kemi njerëz që janë edhe me origjinë nga muslimanët, ose nga katolikët, që I ka pëlqyer feja, doktrina, janë kthyer me ne. Pra, këtu, brenda këti uniteti, brenda kësaj materie shqiptare, janë gjetur njerëzit pa dallim. Dhe ai nuk është marrë fare me të shkuar në tyre. Dhe mu kjo më pëlqen, dhe më intrigon. Nuk më rrot kur kam qenë kryetar bashkie ishte kriza kosovare atëherë vjen drejtoresha botërore e USAID-it. Dhe mund siç e kemi zakon gjithë shqiptarët në shenjë mikpritje I dhuroi një emblem të Durrësit, një nga ato stemat që ne kishim përgatitur dhe po I shpjegoja domethënien.
Duhet të fillu që nga Luani janë zhuve, Torra Veneciane, më ndërpreu dhe disi tha, Zoti Gorea, tha. Balkani nuk duhet merët me të kaluar, se I pjell luftra dhe kontradita. Balkani duhet eci për para, duke ndërtuar të ardhme në vetë, pra duhet bëj projekte të sarmës. Dhe me të vërtet kishtë shumë të drejtë. Ne me të vërtet, e lezojmë historinë, studiojmë, historia ka interpretimet, ka korifejt e vetë, ka njerëz si pas asaj që thamë shpar, bazë formimeve, interesave, ose obligimeve që kam për njerën, ose për tjetën, referojnë dhe flasin. Po le të qikojmë atër qka është për bashkët. Ne duhet eci për para. Dhe që të eces për para, eset me njerëz të zhvilluar, me njerëz të ditur, me njerëz që kontribuojnë, me kontributor. Nuk eset për para, as me servile, as me shërbëtor. Historia njerëzimit ta ka vërtetu. Sistemet që ngrenë mbi bazën e shërbëtorëve dhe skleverve përmbysen dhe përfundojnë keq. Po ne flasim për një njeri plot kontribute, një njeri që ka vizion, nuk e shef edhe financimin e kishës, nuk e shef si ndim që do t'i vi nga një shtet tjetër, ose, po përkundër, e shef si kontribut të besimtarëve, se ndofta dhe ato leket e voglet besimtarëve që blenë qëri ose hedhin në për arkët e kishës, se nuk është e thonë t'jesh i pasur. Në njerë, shpirët i vlenë shumë të e përse leku. Peshqeshin e malë, nofta i e gjepi malë. Kështë peshqeshin e fogël mund të jepi dhe një shpirët i malë. Ja, që ka mundësi edhe aq kontribon. Pra, duke fillu nga kontributi këtyre njerëzve tjesh, deri ke zbatimi dhe inaugurimi të rëshëntralit që shpronë i kishës. Dhe kjo këtu dëtri. Parat që të nëzirën nga aktiviteti këti hidrocentrali do shkojnë për të kontribuar për zhvillimin e aktivitetit fetar. Pra një figur kaq pozitive, me kaq kontributa, më mendoj që ndërë në bënë dhe ndjehemi mirë, jo vetëm për kontributet e ti, cilët janë totalisht të prekshme, po dhe për prezencën e ti, që është njëri kaq I kompletuar dhe I orientuar të aman rrugën e Zotit. Në Korriku do doja këndvështrimin tuaj gazdagërisht. Shiko, është një, përmendimin tim është një akt civil, nuk është një diçka jashtëzakonshme që ka ndodhur për herë të parë në vendin tonë dhe nuk ka ndodhur në vende tjera. Dhënia në shtetësisë, një personaliteti, flas për aktin, sepse bota ka ligje që për shumë vendet perëndimit që presin me miliona emigrant nga vendet ndryshme kanë lene qëndrimit 5 vjetë. Mas 5 vjetë është qëfë se je rezidentat vënd, merë në shtetësin. E përjashtojmë këtë pjesën ligjore. Dalim ke akti. Akti dhënjes në shtetësis shqiptare të klerikut më të lartë të kishës ortodoxe shqiptare, që është Anastasia Nëllavësi. Pra kemi të bëjmë një akt, një vendim që është marë nga presidenca shqiptare dhe që këte individ që ka 25 vjetë që kontribon në kishën ortodoxe shqiptare e quan shtetas të tijen. Kjo është akt simbolik, nuk është se atit për shembull I rriten të ardhurat personale ose fuqizohet në aspektet ndryshme, por thjesht ai identifikohet me këtë popull, ose më sakt me këtë popull, por me pjesën që ai I përket fesë ortodoxe. Pra kështu është dhënia e kësaj në shtetësie nga ana e presidentit. Ky realisht ka që është në vitin 1992, që është në vendin tonë, dhe që realisht ai ndjehet si pjesëtar I këtij komuniteti, për shkak se gjithë aktiviteti I është transferuar në Shqipëri, pra ai nuk kishte më aktivitet jashtë Shqipërisë. Pra gjithë puna dhe mundi e tij, rezultatet e gjitha që ato pasi analizo vetë komuniteti ortodox, e bën, erdhë si një vlerësim logik për ta, për të dhënë në shtetësi. Ky nuk është, për shembull, hera parë që jepet një në shtetësi e tillë, sepse vetëm disa kohë më përpara ju dha ishtranjerët kombëtarët shqiptare në shtetësi, Gjanet dhe Bjazit, që kishe shumë pak kohë dhe ju dha edhe atit, si, edhe kishe aktin brënda si kontribus për zhvillimin e sportit shqiptar. Pra ka një motiv mrapa dhënje e kësaj në shtetësie. Pra, është, si them, certifikata, është për kontributat që ka.
për mendimin tim, kjo I bën mirë vendit ton, I bën mirë sepse I heq ato ngacmimet, konfliktet, kontradiktat që ne krijojmë her pas here si Ballkana si jemi, dhe që na rreshton me popujt civilizuar, sepse po i bëj pyetje vetes dhe po përgjigjem po vetë. Në qoftë se ky do ta kishte kërkuar në shtetësinë, do ishte me këtë aktivitet, por në shtetet tjera, në Francë, Itali, Gjermani, mësoj e di në vendet tjera, do ja jep në shtetësinë, e sigurisht do ja jepshin. Nuk kishte pse mos ja jepshin, sepse këtë bëjmë një klerik të lartë, që ka kontribute në aspektin fetar. Pra, dhënja e kësajt është një veprim logjik dhe që neve shqiptarve na bën derë. Pra, na fillon, na rreshton këto vendet që kemi filluar të emancipohemi, të civilizohemi. Kjo është për sa I përket pjesës së vendimit. Pastaj pjesa tjetër është pse bën mirë kjo për vendin tonë. Ose më saktë për sepse ne kemi disa fe që jetojnë harmoni. Një nga këto është dhe feja ortodokse. Kjo bën mirë sepse para punës jep dhe mesazhe. Kush është mesazhi? Mesazhi është që unë po bëhem në shtetet shqiptar, por jam dhe në fund karrierës time, sepse biologjikisht mosha bën veten. Atëherë do vi koha që do zëvendësohet. Dhe besoj që ky është mesazhi ndaj shqiptarëve që do zëvendësohet. Pra do kemi një kryetar të kishës ortodokse shqiptare, vandali. Tashi pse më përpara nuk e kishim neve të tillë, sepse në vitin 1991, 1992, kur u rivendos liria e besimit në Shqipëri dhe u ndërtuan institucionet e kultit, institucionet fetare dhe vetë feja, dhe prelatët e fesë, drejtuesit e fesë mungonin, ose ishte një mungesë shumë e gjatë, që nga vitin 1966-67 që u prishën kisha e xhamia, dhe deri vitin 1991 kaloi një periudhë shumë e gjatë dhe ne nuk kishim kultivuar më ose nuk kishim çuar nëpër akademitë fetare të gjitha feve persona që do studionin dhe do përgatiteshin për drejtu fen. Ajo ndodhe me një herë me ndryshimet. Atëherë kishe nevoj që të vinin edhe këshu, nuk është për shumë se erdi vedhëm drejtuesi I kishës ortodokse Shqipëri, po kështu erdi dhe drejtuesi I kishës katolike, nga jashtë erdi, pa mashti se ishë shqiptarë, në regjim, po nga jashtë, nga Italia, e solën dhe vendosën këtu, me vjerë, dere sa u përgatitën kardinalet shqiptari, morën titët, u rihyn, pra, si të them, fillu dhe njëherë të mësojnë, pra të rimësojnë gjërë, sepse vetë mungesa atyre, kupto që I kishe bërë një shkoputje, dhe feja është villim mitologjik I fejës, pra zhvillohet feja, pasurohet, hyn ide të reja, kurse në Shqipëri, kjo që stopu, pra kishe nevoj të vire një nga jashtë, vire disa nga jashtë si qerdhen. Si që erdhe nga shumë vëndet tjera dhe që ndimur nëri më këmbe në fesë. Ta shti që është kjo foshje që ishte foshje në vidin 92, është rritë, është villu, kemi villu të kryojmë dhe neve institucionet me klerikë shqiptarë, të të gjitha të katra feve që aplikohen ose që ndishen nga besimtarë shqiptarë. Po dhe Shako, në momentin që ju dhash fjallën, ju thatë që I është refuzuar disa herë në shtetësia. Kush kanë qenë arsye të refuzimit, së pasysh? Për këtë duhet të pyesim më mirë ata që janë refuzuan, janë 5 president për para Zotit Meta që e refuzuan. Ata gjithmonë e kam pasur për para kërkesën e kryepeshkovit për në shtetësi. A I vetë e kërkon dhe këtë. Por, u refuzuan. Unë nuk mund them arsye të tamam, pavarësi se normalisht në jetojmë në këtë vënd, të gjojmë, shikojmë. Shqipëria gjatë kësaj periudhe tranzicioni ka kaluar shumë dalgë, shumë qarqe ekstremiste kanë hyrë, antikrishtere, që shikonin kryepeshkopa në asta si një rezik. Si një rezik, sepse vetëm ky njëri me këte kapacitet shpirtror, teologjik, po dhe human, mund të ripërtërin të besimin e krishterë ortodoks, por jo vetëm, por si që tha edhe Zoti Gorea, a I ndikojnë në harmonin fetare. Në që se ne sot kemi këtë pasurit të harmonin fetare, nuk e kemi thjesht nga e kaluara. Kjo u kurua në këto vite, dhe është një pasurit, por është edhe, si them, delikate,
duhet mbajtur gjithmonë me kujdes. Dhe kryepeshkopi është një nga figurat emblematike që kanë ndikuar në harmoni fetare në gjithë botën. Prandaj edhe ai u zgjodh për Shqipërinë. Dhe duhet të zgjerohen paksa, pa ndaluar atje në këto gjërat e fsheta, sepse ti thon ata më mirë dhe ne nuk do merrim me të kaluarën, ne shikojmë përpara. Por figura e kryepeshkop Anastasit si figurë klerike ishte një figurë spikatur para se të vinte në Shqipëri, ishte një figurë misionare. Pra ai nuk ishte i vetëm i lokalizuar në kishën e Greqisë. Në atë kohë, në vitin 91, kryepeshkop Anastasi ishte drejtori i përgjithshëm i shërbimit apostolik. Shërbim apostolik do thotë të dalësh jashtë një kishe lokale për shkuar për të predikuar te kombet. Dhe ai ishte mëkëmës i mitropolisë së shenjtë Ilionopolit në Afrikë dhe punonte në atë kohë në Kenya, Tanzani, Uganda. Dhe në vitin 91, siç e dim, kërkoi që të vinte një dikush që të shikonte në çfarë gjendje ishte kisha ortodokse autoqefale e Shqipërisë që u bë inekzistente në vitin 67, si gjithë komunitetet e tjera fetare. Dhe kush e dërgoi? Nuk e dërgoi kisha e Greqisë. Sepse shumë gojë të liga thonë erdhin nga kisha e Greqisë, ersollën grekët e tjera e tjera. E dërgoi patriarkana ekumenike që është sot në Stamboll. S'kishte lidhje, sepse patriarkana ekumenike është ajo që i ka dhënë vitit 37, autoqefalin kishës ortodokse autoqefale Shqipëri, sepse ne dhe në vitin 37 ishim pjesë e kishës e madhe e ekumenike, shumë bukë. Dhe erdi si eksark për të parë gjendjen ku ishte kisha, qëfar kishte mbetur, më mirë themi. Dhe ai si eksark, unë baj mënd, atëre, kam qenë shumë miri, që e takonim, na bënd të pështypje një njëri i Zotit, se ne s'kishim parë njerëz Zotit, ne ishim mësuar me ateist. Unë vetë kam lindur në 68-ën, dhe një njerëz i Zotit na bënte përshtypje dhe me atë fizionominë e tij etj. Dhe ishte një figurë magnetike, ai të tërishte. Pavarësisht se nuk fliste shqip, po të tërishte ajo shpirti i tij. Dhe ai duke parë gjendje ku ishte kisha inekzistente, bëri një si them një rezume të punës dhe e tregoj këtë në patriarkan që çfarë gjendishte. Në këtë kohë populli i krishterë ortodoks patë ky njeri ishte edhe një ndërgjegje shpirtërore, domethënë një ndërgjegjësim shpirtëror që vjen nga Zoti, që ky njeri duhet të rindë këtu. Dhe është populli i krishterë ortodoks në Shqipëri që i tha ti nuk duhet të ikësh, ti duhet të qëndrosh. Dhe u shkoi një delegacion në patriarkan ekumenike me klerikët që kishin mbetur dhe me disa laik dhe i kërkuan patriarkanës ekumenike që këtë njeri se eksark ishte vetëm një vit ai. Na i sinni ta kemi aty si kryepeshkop të kishës tonë. Dhe normalisht ai u zgjodh më 24 qershor kryepeshkop kanonik dhe në 2 gusht u bë frunëzimi i tij në kishën evangjelizmoj. E vetmja kishë që kishë mbetur në Tiranë. Dhe që nga e kohë ai ishte një peshkop kanonik. Dhe në atë kohë kisha ortodokse autoqefale Shqipërisë u njoh nga kishat e tjera, sepse nuk njihej më kisha. Sepse heqja një kryepeshkopi bën që kishat mos ekzistojnë më. Dhe vendosja një kryepeshkopi e bën një kishë aktuale. Dhe ne u përmendëm pasaj në të gjitha kishat si motra në të gjithë botën. Dhe nga viti 92 deri tani, kontributi i këtij njeriu, dhe unë do përmend disa gjëra, i përmendi dhe më përpara, po Zoti Goreja, po do t'i përmend dhe unë sepse njerëzit duhet t'i dëgjojnë që kontributi i tij është jo vetëm fetar, por është edhe kombëtar. Është për të gjithë neve që ndihemi shqiptar dhe ose bashkombas ose që bashkëjetojmë në këtë vend. Dhe ai ishte një nga personalitetet, unë e thash dhe në fillim dhe e përsëris, dhe është në nderin ton ta përsërisim, më të njohur sot në botë. Ai ka bërë 240 studime teologjike, shoqërore, të përkthyer në 12 gjuhë të botës. Çfarë thotë kjo? Që mendja e këtij njeriu, si them, merret, thithet. Çfarë thotë ky? Çfarë flet ky? Dhe atëre ai erdhi në Shqipëri dhe gjën e parë, ashtu siç e tha dhe Zoti Goreja përpara, ngriti Akademinë Teologjike, është këtu unë, në fillim ishte në plazhin e Durrësit, pastaj më vonë u ndërtuan ku kemi edhe manastirin e Shumëlashit. Pse? Ai nuk donte që të shkonte të arsimonte njerëz që do bunonin në kishën ortodokse atë fale të Shqipërisë jashtë, sepse e dinte ndikimin që do kishin jashtë. Dhe gjithmonë do vinin me një kokë mbrapa. Ai donte këtu, në këtë vend. Pra, shqiptarët të arsimoshin këtu që ta donin vendin e tyre,
dhe të kontribuojnë në kishën në Shqipëri. Dhe nga kjo akademi sot, teologji ka ndalë 157 klerik. Me në shtesi shqiptare, të gjithë, dhe shumica po janë edhe me gjak shqiptar, ka dhe nga minoriteti. Dhe të gjithë ta shërbesot në gjithë teritorin kushtet kisha ortodoksa o të qepari Shqipërisë. Nga këta klerik, kemi tre episkop, dy mitropolit dhe një episkop që ka dalë nga Akademia Teologjike, që sot janë njëri është mitropoliti i Elbasanit, tjetër është mitropoliti i Fierit. Dhe një kemi episkop ndihmës që është sot edhe është nga qyteti i Durrësit, si Asti. Ka dalë nga kjo akademi. Pra këtu ka ndalë. Pastaj ai filloi ndërtimin e kishave. Janë riparuar 160 kisha. Kishat në Shqipëri kishin qenë gërmalla. Qofse ne do të shikojmë në mënyrë retrospektive çfarë ndodhi gërmalla. Dhe janë disa edhe fotografi që shikojmë kryepeshkojmë mes gërmallave. Dhe një njeri kur shikon këto thotë çfarë do ky njeri në brenda këtyre gërmallave dhe kryepeshkopi na thotë që dhe miqtë e mi ishin shumë skeptik. Thoshin Anastas, ti nuk e çfarë bën në Shqipëri. Është e pamundur ta ringresh kishën ortodokse ato që falë Shqipërisë. Por ai ishte një njeri shumë besimtar, ai mbështetet shumë tek Zoti. Për Zotin asgjë nuk është e pamundur. Vetëm njeriu duhet të besojë. Edhe Krishti kështu tha, vetëm beso. Dhe u rindërtuan 160 kisha, u ndërtuan të reja 150 kisha. Të reja 150 kisha. Dhe përveç kishave, ai ndërtoi edhe, si them, fidanishtin e edukimit shpirtëror, social të njeriu. Filloi me kopshtet. Filloi me shkollat. Shkollat nënvjeçare, shkollat e mesme. Ka ndërtuar shkollë të lartë. Dhe të gjitha këto pra janë pjesë e një strukture, jo vetëm në shërbim të kishës ortodokse, po janë një strukturë në shërbim të gjithë edukimit shpirtëror të popullit, sepse një popull i parsimuar, një popull ignorant, është rrezik për veten e vet. Prandaj dhe ky ndikoi tek arsimimi. Dhe është një njeri që e do shumë arsimin, është vetë i arsimuar dhe i do njerëzit të arsimuar, prandaj mendja e tij qëndron për të ndërtuar shkolla, universitete, si ka dhe një ëndër për ndërtuar edhe këtu në Sukth një universitet bujësor për ndihmuar njerëzit që të mësojnë bujësinë, sepse shikon në vizionin e tij që ky vend mund të zhvillohet nëpërmjet bujësisë. Pra ka resurset e veta. Dhe të gjitha ndërtesat që ai ka ndërtuar me kontributin e tij, kuptohet, ai nuk ishte njeri i pasur, ai s'ka as biznes as gjë. Çfarë? Është një lyps ndërkombëtar. Sepse shumë njerëz thonë, "Mor, po ku i gjeti lekët këtu?" I gjeti duke lypur, duke shkuar nëpër botë dhe duke thënë, "Më jepni lek. Më jepni para që unë të ndërtoj në Shqipëri." Dhe s'japin njerëzit lekët shukot, se këtu po flasim për shuma jashtëzakonshme, por japin atij njeriu që besoi se ai do ndërtoj. Fatkesish shumë të ardhurë kanë ardhur në Shqipëri. Po ku janë këto? Ne sot jemi nga popujt e varfër në Evropë, nuk duhet ishim kështu. Sepse ne dim se sa investimi a bërë Shqipëri, ku janë? Janë vjedhur pra. Janë vjedhur. Kurse ky njeri nuk i vodhi, as i çoi diku, i la këtu, i ndërtoi këtu, na i la neve. Dhe ai ka filluar të ndërtoi dhe infrastrukturën dhe unë përsëris, se përveç një hidrocentrali kemi dhe një hidrocentral tjetër që po ndërtohet tani. Po është një përvendi hidrocentralin e parë, tani është një hidrocentral tjetër dhe kjo është aset për vendin. Sepse është energji elektrike që nuk e marrim neve vetëm, e merr gjithë populli, e merr shteti shqiptar, e menaxhon, pra kanë kontribute për të gjithë vendin. Që do të thotë, ky njeri i shërbevi këtij vendi dhe duke i shërbyer këtij vendi i takon jo vetëm nga ana ligjore që qëndroi 5 vjet etj, se ka qëndruar 26 vjet, po i takon se është kontributori më i madh i një të huaj në Shqipëri dhe unë më them kontributori më i madh që kanë bërë dhe shqiptarët për Shqipërinë. Prandaj ti japësh nëse si këti njeriu, është në nderin e të gjithë neve, sepse, duat përsërit dhe paraforsit, nga të regonë vërtet një popull të civilizuar, që po shikojmë një vizion europian, kurse ato mëndje, që sot e shikojnë si shovinist grek, si agent grek, ata janë ako me luftën balkanike, dhe me dhe një kam betur ora mbrapa, edhe nuk din ku janë, ose a njështë të paguar nga qarqe ekstremisti që akoma duan të shfrytëzën Shqipërinë dhe nuk duan në lejën e të bëjmë një vënd evropian. Dhe vendi evropian do të thotë që gjithë kombet duhet të bashkëjetojmë njëri tjetrin. Zoti Korea, prapë tek zërat ndryshe,
do ndikoj kjo në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë? Unë nuk du... Marrëdhëniet ndërmjet dy shteteve janë marrëdhënie bashkëfqinjësie, janë dhe marrëdhënie interesesh. Normalisht, çdo shtet ka strukturat e veta që në radhë të parë përfaqësojnë interesat nacionale. Dhe ai shtet që nuk përfaqëson interesat nacionale nuk është shtet, ose më mirë me thënë nuk ka qeverinë e tij. Shtetet, ashtu si gjithë universiteti, universi, kanë forca që i shtyn, forca që i tërheqin. E ardhmja ndërtohet në bazë bashkëveprimit. Rujtjes ekuilibrave, shqiptarët përfaqësojnë interesat e veta, grekët interesat e veta, maqedonësit vetët, italianët vetët dhe kështu me radhë. Por ne në asnjë mënyrë nuk duhet trim duke shpallur luftë, në asnjë mënyrë nuk duhet flejmë gjumë. Ne në takon e shqiptarëve të mbrojmë interesat tona. Pra, sepse ne aq sa mahemi për patriot, aq kthehemi në servil dhe shërbëtar të tuajve. Sa që ka raste që më shumë respektojnë një zhelemen të huaj se sa një akademik shqiptar. Dhe kjo është katastrofë mendore e këti vendi. Rratë parë, këtë vend do të shikoj zhvillimin nga vetvetja, duke respektuar njerëzit dhe vlerat e veta. Dhe përsa i përket asaj, unë nuk mendoj që ka... Historia nuk ndryshon. Historia ka marrëveshje, ka kontradita, ka negociata, ka violencë, ka paqe. Të gjitha këto janë elementët e bashkëjetesës. Dhe militat e një kombi duken aty se si din të bashkëveprojë dhe të bashkëjetojë me fqinjët e tij. Ne, si shtetë, kemi të reguar gjithë kohën, gjithë jetën, që jemi për bashkëfqinjësinë e mirë, jemi një shtetë që kur nuk kemi zhvillu lufta pushtuse. Jemi një shtetë që kemi luftuar për nacionalitetin tonë, për kufijtë tonë, që fatkesisht në periudën më të madhe të historisë nuk i kena pas në dorë tonë, i kena pas në dorë tjerëve. Tashi, demokracia është sistem që jep mundësinë të gjithëve. Por, demokracia nuk do të lanë si dëbora e malit, që është e pasur kur bjen nga qeli, dhe ndyhet nga ato që kalojnë. Zoti Korriku? Edhe një pyetje. Marrëdhëniet Greqi-Shqipëri dhe pse pikërisht zoti Meta bëri këtë akt? Ai është president, kështu që është atribut i presidentit, pra kur është ndërtuar institucioni i presidentit me të drejtat. Kam fjalën pse nuk e bën para si. Sepse nuk e bën para si, sepse edhe shoqëritë piqen. Dhe edhe shoqëria shqiptare është në pjekje e sipër, pra është formim e sipër. Presidenti edhe më përparshëm duke kanë parë të arsyeshme edhe për paranojat e veta, sepse ke kanë darru punët e fesë me problemet e politikës, sepse, si që djetë, politika, marrëdhënie shqiptare me Greqinë, nuk kanë qenë vaj, kanë qenë marrëdhënie që kanë njohur ullje, ngritje, ditë ngrotëve dhe ditë ftohta, kanë njohur batica e zbatica, kështu që vetë vetio dhe kjo kanë diku pastaj në psikozën popullore shqiptare që e shikon të keqen ke Greqia, po këte nuk e ndanë edhe nga feja, pra edhe pjesën e konkretisht të drejtuesit e kishë ortodokse, e shef si pjesë të politikës greke, pra qëfse për shumë ka pas acarime të marrëdhënieve midis dy vendeve, operacionet fshesa dhe problemet tjera që ka ndodhur, vënesat në kalimin e emigrantve nga kufiri, e tjera gjë që ka ndodhur, gjitha i veshin me petkun politik, por nuk e preashtojnë edhe kishën këtë mes, shu që edhe janë latësi, ka qenë pjesë, ka qenë syrin e këtit cikloni, pra anti-grek, që ka ndodhë vëndit tonë dhe nuk e kanë preashtuar fen si institucion nga politika e Greqisë. Kështu që kjo ka sjell edhe atë opinionin, atë pjesë që thatë juve, opinion negativ. Ka shikti individi që kjo më është manifestuar pas në qendrimi, ka shikti duke i dhenë impulse teorisë dhe konspiracionet që kjo është
agent grek ka bërë shkolla zbulimi etj etj dhe këtu ka ardhur mision të përcaktuar nga qeveria të tjera si këto, por që asnjëherë nuk kanë dhënë fakte. Pse është ky i tillë? Kush janë faktet? E servir fakte për këtë individ që ky ka qenë pjesë e këtyre shërbimeve dhe ka vetëm kjo është teori që është tjerë, është tjerë, është tjerë, me fjalë, nuk është konkretizuar me fakte konkrete. Kështu që prandaj kanë ndodhur këto gjëra. Edhe prandaj ndoshta edhe këto kanë hezituar duke pasur opinion pozitiv po dhe negativ, një pjesë e mirë. Edhe këto kanë hezituar që t'i japin titullin atë në shtetësinë shqiptare me kohë, sepse realisht qysh pas 5-6 vjetëve të aktivitetit të tij shumë mirë mund të ishte marrë një akt, sepse ky është akt simbolik, nuk është akt që jep një fuqi të natyrshme dhe ne tash i po japim ti çelcat dhe ky ka ndonjë shumë gjë. Është një akt simbolik që e quhet edhe shqiptar. Pra ai është edhe grek edhe shqiptar. Kjo kaq ka këtu, nuk ka si gjë më të tepër se sa. Pra është një akt që i zbut këto marrëdhënie, na bën më qytetar, e ofron dhe politikën e bën më të mirë, e bën më të butë, e bën më paqësore dhënia e këtij. Pra, është një urë më e mirë, më e fortë për bashkëpunimin midis dy popujve tanë dhe nuk ka pse të ndodhë ndryshe, sepse jemi një popull që përveç jemi fqinj dhe natyrisht që s'ka më mirë kur e ke komshin e mirë ose shkon mirë me komshin dhe s'ka më keq kur zihesh me komshin, se i dim shembull neve për sa se si është. Dhe e dyta, kemi 750.000 shqiptarë me dokumentat rregullta, pa llogaritë ato që janë pa dokumente, që jetojnë në Greqi, pra që punojnë dhe sillin të ardhurë materiale në ky vend. Pra, interesi do që këto gjë të shkojnë mirë. Pra, edhe ky akt i fundit ndikon për mirë, ndikon pozitivisht. Dhe ne unë për veten time personalisht uroj që Greqia, Italia, vendet Jugosllavi zhvillohen, tecin, s'ka më mirë kur i ke fqinjë të zhvilluam, sepse nuk ke kur e ke komshin fugara apo kur e ke komshin pasanik, apo më mirë kur e ke pasanik, sepse diçka do të rrjedhë edhe për ty, se sa ta kesh hallëxhi, dhe të bëhen dy hallëxhi me vend. Kjo është për mendimin tim një akt tepër pozitiv dhe që do ndikojë për fuqizimin e marrëdhënieve midis dy vendeve tona. Veçanë kishin diçka për shtuar, mos ka bën? Po, e para kryepeshkopi nuk është një figurë politike që duhet pasur frikë. Ai është një figurë kishtare dhe shumë njerëz nuk arrin ta kuptojnë dot se kisha nuk është një si të them parti politike. Pavarësisht se ne themi quhet kisha ortodokse autoqefale në Shqipëri, kisha nuk është shqiptare. As greke, as ruse, ose kudo që shtrihet ajo në gjithë botën, është kisha e Krishtit. Dhe kjo kishe e Krishtit është e përhapur në gjithë kombet. Dhe kryepeshkopi është ikona e Krishtit, kështu quhet, dhe ne tek ai shikojmë vetë Krishtin e materializuar. Dhe ai bekon në emër të Krishtit, shenjtëron në emër të Krishtit bashkë me të gjithë klerin, shenjtëron popullin e Perëndisë dhe kisha ku luten nuk lutet vetëm për krishterët. Luten për gjithë njerëzit, lutet për vendin, lutet për presidentin, lutet për paqen, lutet për ushtrin, lutet për popullin. Pra është një bekim që i vjen popullit nëpërmjet këtij njeriu që lutet Zotit për kishën, popullin e krishterë dhe për popullin shqiptar. Dhe ky është aseti shpirtëror që ne përfitojmë. Por, edhe në fqinësi, kryepeshkopi ka ndikuar jashtëzakonisht. Duke qenë një nga figurat, unë e thash në fillim, emblematike sot për njerëzimin, në gjithë dimensionet umane, ai është njëri që ka autoritet kur flet. Sepse njerëzit besojnë tek ai që ky po flet fjalën e Zotit, vullnetin e Zotit, për të mirën e gjithë kombeve. Në qovë se kryepeshkopi nuk do t'ishte, ne do kishim shumë vështirësi për të përbaluar shumë konflikte që kemi pasur edhe me fqinjën e këto situata, sa e ka ndërryrë kryepeshkopi si një suspacion, kur për shumë ja marë vendime për të përzën shqiptarët nga Greqia. A i ka vajtur, ka ndërryrë, jo, se shqiptarët janë njerës si ju, jo për të bërë të vetën e vetë, jo. Dhe qëfar ju ka thënë grekve tani, aty në Greqi, mos i akuzoni shqiptarët, se kur shqiptarë mblidhin ulli ju pinit kafe. Ja ka thënë grekëve. Ose këtë tjetër. Shqiptarët e thjesht janë njerëz të ndershëm dhe të vërtet. Pra ai lobon për neve në vendet tuaja ku ne dim fatkesisht mund të krijojmë dhe imazh gabuar që na vjen edhe nga brenda. Pra ai na kuron ne si imazh. Dhe njerëzit besojnë fjalët e atij.
Ose, si ndryri kërë Peshkopi në situatën kërë filloj lufta në Kosovë? E para njerë që a i ka pritur bashkë me gjithë stafin 33.000 Kosovar që erdhen këtu. Dhe priti kisha ortodoksa. Por Kosovara duke pasur një konflikt me serbët, i shikonin ortodoksët si shkja, do me thënë si problem, si amik. Dishtë farë thonë një Kosovar kërë erdhen këtu. Ne i dimi ortodoksët ndryshe. Sepse dhe ati o përdor politika dhe kisha fatkesisht, dhe kryu një imazh i gabuar se krishterët janë njerëz agresiv, dushëm. Këto vinin nga njerëz politik. Por kryepeshkopi, duke ndihmuar këta njerëz ndryshoi imazhin. Pra futi ura bashkjetese. Se kullaj është vërzjarë, por problemi është të krijosh bashkjetesë. Dhe çfarë tha? Ai ka thënë një thënie lapidare. Askush tot mos të përdori vajin e kandilit të kishës. E ka thënë në mënyrë figurative për të ndezur urrëtitjen fetare. Në atë kohë Do me thënë, kë kanë dikuar në të gjithë pra në rajon për të vendosur ekuilibra me fqinjet, si një figurë. Dhe, kisha unë ortodokse është një ambasadore për shqiptarët. Pse? Ne jemi që në kur u rikryuam në 92-shin, si kisha ortodokse ato që fare Shqipëris, jemi pjestare kishit këshillit Evropës, Evropian të kishave, dhe të këshillit botëror të kishave, sepse kryepeshkopi ka qenë president deri, ka qenë bashkëpunëtor në këto organizma. Dhe duke qenë ai, u futëm edhe ne si kishë ortodokse autoqefale Shqipërisë. Dhe ai tani u prezantua si kryepeshkop i ortodokse shqiptar, pra loboj në këto vende të Evropës, të botës, përpara se të shkonte shteti ynë. Dhe akoma Europa nuk ne ka dhënë neve të drejtën për të qenë barabartë me gjithë popujt e Evropës. Akoma na shikojnë me një sy skeptik. Kurse, ana kishtare, ne kemi yrë. Por, sa kishtere janë brapa? Sepse, kur flasim ana kishtare, kemi bërë besimtarë që janë brënda aty. A kupton pra sa ndimla ka dhënë ky edhe në performansën tonë ndërkombëtare? Pra, ky është një aset kombëtar, më. Dhe është një gafe madhe, një miopi, një paranoj, që fatkesish nga i la komunizmi, se o mësuam vetëm duke gjetur armiqë. Edhe miku t'i thoni marmik, armiku t'i thoni mik, edhe kshu po kjo punë. Duhet, si shtat, që duhet kaq kohë që të vinim në një lloj vetëdije, por të shikonim që vërtet ky njeri nuk çeka agjendë, nuk çeka armik, por ky çeka për të mirën tonë. Dhe bravo i qoftë, është për të vlerësuar Ilir Meta, sepse edhe ai bëri një hap të guximshëm. Duhet ta dim, sepse edhe ai nuk pyeti për shumë zëra që mund dinin edhe nga mbrapa, që edhe folën. Dhe ai bëri një akt shtetëror, si një burr shteti, e tha këtij i takon. Dhe ja dha në emër të shtetit shqiptar, në nderin e shtetit shqiptar, dhe për gëzimin e të krishterëve ortodoks, sepse u vlerësua figura e kishës ortodokse, që është ai kryebariu ynë, është aty ynë. Por ne, të krishterët, kryepeshkopi është aty ynë. Dhe u qetësuan të gjithë, nëse kanë vesh për dëgjuar. Ai në Greqi e tha, nuk e tha në Shqipëri. Ne nuk vajtëm në Shqipëri, tha, për ndërtuar një koloni. Ne vajtë për ndëtua një kish ortodokse shqiptare, për t'ja lërë shqiptarve. Ta shti, iku dhe kjo më, paranoj, sa i do t'ja linde në i greke në, ja pra shqiptarve. Dhe i ka pregatitur pra, kryepeshkopët e arshëm shqiptar. Pra do jenë shqiptarë. Po shqiptarë më se nga këj vëndo dalin. Po kuptohet që kish ortodokse në Shqipëri është dhe pjesë e minoritetit. Dhe shumë njerëz thonë, më falni, që fëse po zgjasem, por shumë njerëz që ta dëgjoj njerëzit. Po pse nuk flesh shqip, kryepeshkopi? Që fëse Por kryepeshkopi erdhi në vitin në moshën 65 vjeçare në Shqipëri. Si do mësonte shqip? Shqipja është një gjuhë shumë e vështirë. Dhe ai komunikon, unë ku flas me atë flasim shqip, në kuptimin më dëgjon, dhe në njëherë futet përkthyesi, se edhe unë nuk e di greqishten, tamam, që të flasim, por ne flasim, komunikojmë dhe dëgjon, merr vesh dhe ai e dëgjon, e di shqipen në kuptimin e kupton, e flet, por kur flet zyrtarisht, ai është figurë nuk mund të flasim gjysma. Dhe kur flasim në doktrinën e krishterë, duhet të jesh shumë i kujdesshëm sepse doktrina e krishterë ka terma të përcaktuara. Duhet ta njohësh shumë mirë gjuhën që ti pra një gjuhë shqipe, pra, do të thonë. Po patjetër e njeh gjuhën shqipe. Ai gjithmeshën e po shqip. Dhe ata që thonë që ai flet greqisht në mesh janë mashtrues. Bëjnë tani ditë për diell, flet shqip. Dëgjojeni në Radio Ngjallja që e transmeton liturgjinë ujnore çdo të diel, është shqip. Shkoni në kishën katedrale, është shqip.
vetëm predikimin e thot greqisht, sepse do të jetë I sakt me ato që thot. Po pse Debiazi dinte shqip që mori në shtetësinë? Priste shqip tamam? Po ç'është për kjo? Dhe s'ka logjik. Zoti Goreja për ta mbyllur. Do të thotë se të shumë gjëra u than edhe në memorien time po kthehemi çik mbrapa. Në kohën kur isha kryetari I bashkisë Durrësit, besoj turi e mamen, ne organizuam ditët e korridorit 8, do nga Bari, Durrësi, Shkupi, Varna, gjithë qytetet dhe komunat që ishin. Pa organizuam festivalin folklorik të korridorit 8, ditët e kulturës të korridorit 8, misin e korridorit 8, organizuam gjithë të Durrës. Natyrisht, natën finale, ishin dhe trupet diplomatike të Italisë, Greqisë, të Maqedonisë, të Bulgarisë. Po, u kriju një atmosferë tjilë se ishin qëtë gjithë rini. Ata nuk ishin mest as musliman, as katolik, as ortodoks. Nuk ishin as në shtetësi italiane, as shqiptare, as greke. Ato I bashkon të rinia. Aspiratat e tardë, mes entuziazmi rinor, dëshira për një jetë më të bukur. Dhe ato dhanë një spektakl të tillë në ato ditë, sa që u çuditën të gjithë. Ambasadori grek e di çka ka thënë, që nuk ma merrte mendja kur të dilte nga goja e tij. Me këtë çfarë që thënë, ne po I tregojmë botës që Ballkani nuk qe ka fuqi baroti. Po paska në mes njerëzve, sidomos tek rinia, elementet e paqes dhe bashkëtesë. Dhe morali kësaj bisede ma do mene që duhet jetë këtu. Boll kemi hargjuar energji negative duke luftuar me njëri tjetër. Boll jemi marrë me gjëra që nuk sjellin produktivitet, ose pa bereqet që. Arë le të përqendrohemi se cilin të bëj pjesën e vetë për këtë vend ta bëj mirë. Dhe kështu duke I bashku gjithë të copat mira të bëjmë diçka më të mirë për Shqipëri. Ky duhet jetë morali. Jo morali, makina nuk ecën me frena. Makina sigurohet nga frena. Makina esën me motor. Po në qëfë se të prishim motorin dhe të forcem frenat, kuptohet që nuk të lëvizë. Zoti Goreja, Zoti Çako, Zoti Korriku, ju falenderoj që kishtë sot emision këtë përshëtrim. Falenderoj ju. Falenderoj. Të ndërguar të shikues, ky ishte këtë përshëtrim për sot, ishim me Zotin Çako, Zotin Goreja dhe Zotin Korriku, të cilët sollën këtë përshëtrimin e tyre në lidhje me dhënien e shtesisë kryepeshkopit Anastasia Nullatos. Unë ju lë takim sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.